Turizmi është një temë e cila ja vlen të flitet gjatë se cilës stin të vitit këtu në Ulqin. Por që gjithsesi, para sezoni turistik edhe gjatë sezoni turistik është tema aktuale. Turizmi është edhe pjesa më dëshiruar e të gjithë ulqinakve, më mirë të themi kështu, sepse në mënyrë direkte apo atë indirekte, të gjithë jemi të varur nga kjo fush. Për të folur për atës se çfarë turizmit na pret këtë vit, a do të kemi sezon turistik, por edhe cilat janë ndoshta lëshimet e cilat i kemi pasur gjatë vitit kaluar, por kemi marrë mësimet më të mira edhe do i shfrytëzojmë në mënyrën më të mirë gjatë këtij viti. Në studio kam Qamil Hoxhit, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, mirë se erdhët. Është e si që çdo herë të flasim, unë edhe para në fillim të emisionit të mëngjesit të kam prezentuar si një turizmolog shumë të njohur të komunës së Ulqinit, sepse e një shumë mirë këtë fush edhe punon shumë në këtë drejtim. Tani, t'ja nisim do shta, bëm pak krahasime. 2020-a është vit që e besoj shumica do të thojnë mos të përsëritet më. Ka qenë një vit relativisht i dobët, mos të themi i keq. Krahasimet, 2020-2021, sepse me 1 maj zyrtarisht edhe hapet sezoni turistik në komunën e Ulqinit. Pikëspaj, faleminderit për komplimentet. Faleminderit juve që jeni me neve. Gjithmonë janë të mira të mirë pritën, faleminderit. Sa i përket krahasimit të vitit e kaluar me çdo vit më herët, por besoj e nëse kemi në të ardhmen kemi të bëjmë me një zhvillim normal të ekonomisë, të turizmit, do të jetë i pakrahasueshëm ndonjëherë siç ishte edhe më herët, por edhe në të ardhmen. Më ardhën shpresoj se do të jetë një vit i cili nuk do të përsëritet më në këtë pikpamje. Mirpo mund të bëhen krahasime në shumë sfera, nga ajo sfera e organizimit, nga ajo sfera e papalishikueshmërisë, nga ajo sfera e të zënit pisk, apo në çështë të gjithë neve, dhe një leksion shumë i madh për të gjithë ne nga aspekti se turizmi, përveç, kemi ditë se është një degë shumë e ndihshme, mi po përveç asaj është edhe një degë cila është pa parashikueshme në atë masën më të madhe të mundshme. Viti kaluar na hedhi të gjithë në gjënjë, sidomos se neve si qytet i cili gro, apo mos të them të gjithë jemi të lidhur me mbaremi nga turizëm. Mirë po, shumë gjëra nuk do hyj tani nga ajo ekonomia, e cila nuk pat me asnjë të mirë nga sezoni i kaluar. Kemi mësuar shumë gjëra dhe gjatë të tij vit kemi ditur të shfrytëzojmë në një mënyrë tjetër organizimin e promovimit të qytetit tonë, ku si që të cekë edhe më herët edhe gjithmonë dhe të cekë gjithë njëri pinesh ishte një mini promovu si qytetit të vetë edhe falë teknologjisë moderne që na u dha, kemi munduar të gjithë që në mënyrët të ndryshme të afrisim musafirët të vinë, edhe pse ishen shumë gjërat të cilat në shtukuan kunder favorit tonë, si që ishte situata epidemiologike, mandaj mundësit që të hyjet në Maltezit dhe të vjet në Ulqin të nevojës e PCR testit, ku edhe ku ndoshta kishte njërës që dhe të ishen të gatshën të paguen dhe të vinë në Ulqin, ishte edhe mungesa e tyre testeve dhe të gjithë ta... Edhe çmimi më i lartë ka qenë vitin e kaluar? Po, ishte më i lartë në fillim, mandej ullën çmimet, më i po kur ullën çmimet ishte te për vonë, se atëherë ishte tregu i shumë i zvogluar, atëherë ne kur e patme të qartë se nuk do të ketë asgjë, edhe pse ishte shpresa se do të qilen kufin, të hapen kufin nga data e një korrikut, mandej nga një gushti, mandej do të i hapet shtatori, kështu me radhë, me thamë shpresa ishte cila vdiqe fundit, por në këtë rrasë do shte nuk ishim real në vendimet tona të përgjithme. Kemi besuar shumë që do të kemi turizëm të mirë vitin e galuar, ndoshta dhe kjo nga kalon pak mrapa?
Po nuk kishim ndoshta besuar se do të jetë mirë, po na vishin lajmet nga shtetet fqinje që ato ishin në nivel të 50% të 2019-s. Siç ishte Shqipëria dhe Kroacia, edhe aty na mbante një shpresë, ndoshta edhe ne do të hapim edhe spaku tregun e regionit, tregun e Kosovës edhe Bosnjës, por edhe të Serbisë e Maqedonisë Veriore, do të kemi deri diku të gatshëm që të vite ne. Kjo nuk ndodhi, për nga shumë shkaqe, njërë nga të ishte edhe në atë kohë që nuk ishte edhe testa dhe ato që ishin të gatshëm, edhe pse gromë musafirve nuk ishte gatshëm të paguaj testin, të testi ishte me duket kë antigen 25 euro, ndështë e tjetër 80 euro, që për një familje 3-4 antarëshë ishte ndështë edhe një cifër shumë e madhe. Këtërsi, mirë po të gjitha këto ne i kemi anashkëluar disesi, në u verbruam dhe të shprej se ishte e që në mbande që do të hiqen dhe ndoshtë kjo ishte një nga ato që ka rezultuar me të. Tani, parasezoni, çdo herë filloj me një parasezon, po pastaj për vitet flasë kur turizmi ka qenë në kulmin e vetë dhe gjithçka ishte në një formë të kënaqur sa i përket interesimit. Para sezoni i këtij viti, me vitin e kaluar, ka pas edhe aty dallime? Natyrisht, më thënë, vitin e kaluar s'kemi pas para sezoni. S'kemi pas para sezoni. S'pak, më thënë, vitin e kaluar, gjitha shpresat ishin se do të kemi spaku 40 ditë sezonë, po 2 muaj ditë sezonë, edhe të ishin të koncentruar. Këtë vit ishte një sinjal shumë pozitiv për të gjithë qytetin, për atmosferën në qytet, se diçka është e mundshme të ndodhë më mirë. Mirë po, për një analizë më serioze, në thanë, dim se para sezonit që ndodhë i si mjetë, nuk mund të jetë asin farë sinjalit për mandej. Të gjithë ne të cilët merëmi në këtë punë në pak në njërë serioze, i kemi sinjalet tjera, në bastë të cilëve mund të flasim edhe të ketë musafir mandej, apo nuk do të ketë. Edhe nëse kemi këto informacione, për serim vajt pikë spari nga situata epidemiologike, edhe nga hapje kufirve, edhe nga vazhdimi i kësaj që onë mendoj personalisht politike afirmuese dhe politike shumë pozitive të hapje së kufirve edhe të mbajtë së këti trendi, edhe gjithashtu që nga muaj shkurt, kur qeveria udhëheqësia, atëherë vendosi që kufirën dhe të ishe në hapër, ishte një sinjal shumë pozitiv për të gjitha to që pak në mënyrë më serioze merë me këtë punë, ku mundin të planifikonin që do të vazhdoj këtë trend edhe të ndoshtat të marrin kapacitetin, ndoshtat të organizojnë në mënyrë më të mirë. Tani, vazhdojmë flasim për këtë periudhën në cila e besojmë të jetë shumë e mire dhe kjo se çfarë na pret. Ka interesim edhe cilat tregje janë më të interesuara për Ulqinin? Interesim ka. Bile në momente, sidomos duhet të ceki nga bisedat e mija personale, si me kolektë të tjerë, por edhe vetë me partnerët e mi. Në këto 2-3 javë e fundit ishte një rritje në gogje i interesimit. Mund të jetë përësuj se i kishtë edhe më heret interesim, por mi po më të e përishtë një prekje tregut të prekje situatës edhe mbajtjes e atyre kontakteve që më ndajtë të zhvilluat në mënyrë sa më të mirë. Kështu ishte edhe si mjetë. Mirë po, pësaj përket tani konkret, tani a fillon konkret aranjmanit edhe pse tani shumë vonë, për viteve normale, por për këtë vjetë ishte prapë pëlqyshme edhe mirë situata ku rezervimet konkrete ja filluan të ndodhin në masë shumë më të madhe se vjetë, normal vjetë edhe nuk mund të krasojmë asë një vjetë, por prapë duhet të marim një parametrën basi që nuk mund të krasojmë asë me 2019-ën për shumë arsye. Një ndër arsye të ishte është që edhe politika anullimeve si vjetë është shumë e fleksibile. Edhe kjo është një sugjerimi imi të gjithë kolegve që të lirojnë politikën e anullimeve, të bëjmë musafir që të intereson shumë sa më të e për të rezervojnë, por të kene dhe të që do të anullojnë. Por kërësore të zgjojmë atë tregun dhe të bëjmë qytetin tonë, për edhe shtetin,
si një destinacion të arritshëm edhe të lehtë për arritje. Konkretisht besoj se nëse nuk ndodhin të papritura, do të jetë me mendim të një serios, një sezon i pëlqyeshëm. Kjo është diçka mirë, sepse jemi në një mes me këtë përgjigjen tuaj që besojmë që do jetë një sezon shumë i mirë për gjithë edhe ndoshta ajo shpresa që të kthehemi në atë normalitetin ku kemi pasur musafir nga vende të ndryshme. Kush janë ato më tepër musafirët? Vazhdojnë që ndroj rajoni, vendet që i kemi fqinje, turistët më besnik të Ulqinit, apo këtë vit ka dhe ndryshime? Po, të ndërlidhe më heret, më thanë, nuk mund të thëmë që do tjetë sezoni mirë. Më thanë, pritshmërit janë të mira. Dhe kur thëmë, kur kemi thëmë, vjetës dhejtë se shpresojnë që do tjetë, më ndaj ndodhi qka, kështu që me një rezervë të gjithë të marim këtër, se nuk varet vetëm nga një situatë specifike. Mirë po, se i për këtë të regjeve, janë hapur të regjet, më thonë duhemi të jemi të qartë, janë hapur të regjet, me të vërtetë që mësë shumë të i pritën nga të regjet tradicionale tonë, si nga tregu i Kosovës dhe Bosnjës dhe diasporës të Kosovës, mirë po duhet të një të pritën nga qeveria që të, mbasi që veç Gjermania dhe Zvicra, ku grohe diasporës që vjen në Ulqin nga diasporës shqiptare, dhe diasporës të shteteve tjerë vjen në Ulqin, e kanë shtirë marin e zi në grupin e shteteve pa kufizime. Shpresojmë si tani të tjenë edhe vice versa, në thonë edhe në njërë dhe të anasjeltas edhe marin e zi të liroj për musafirët që të vinë në malëzi pa nevoja testi apo kushti për vaksinim. Kështë besoj që do të ketë mirë kuptim, se të gjithë e kuptuan se edhe shteti në një këtë situatë ekonomike shumë të vështirë, që dalën nga kjo situatë është vetëm turizmi në këtë moment. Në një shtet ku shërbimi turizmi përbën në gro të ekonomisë, mos të thëmë edhe komplet, në paprodhintarja tjera do të kuptojmë që turizmi është vetëm një njërë dalëse nga kjo situatë. Një maji, edhe këtë vit, ishte relativisht i mirë. Mos të flasim për 2020, por këtë vit ka startuar mirë. Pas asaj, kemi pasur edhe fundjavat të cilat ka qenë me turist pak a shumë më tepër nga Kosova, Shqipëria, këto dy shtetet që i kemi fqinjë. Por tani, nga 1 qershori, mund të presim rezervime edhe më tepër, edhe se situata epidemiologjike është ajo a cila kufizon çdo gjë. E menaxhon situatën, në fakt. Këtë procesi i 1 majit edhe edhe festeve të mas 1 majit, cilat prurë një numër të musafirët të konsideruashëm, ishte një rezultat i një punë të disa njerëzve më heret. Mi po, efekti kësaj këtire aktiviteteve nuk është vetëm 1 maj edhe festet në basa saj. Besoj se do të jetë më basë që njerëzit në kohën e rjetëve sociale aqë shumë për folë edhe aqë shumë për cilë, u bë virale të gjithë të kjo që ka u banë e Ulqin edhe ka japë një signal të me të tjeshën shumë të madhë që besoj se edhe atë musafirë që ndoshta nuk ishtën të gachëm të vinë apo me nduan me këto manifestime panë se, ja panë, por ndoshta do të ndrojmë mend edhe besoj se e ishtë efekti kryesor i kësaj i tyre musafirëve që ndodhen, pak vetëm ishte negative pa përgatitja e jonë në përgjithësi të qytetit ku në e trafiku dhe kështu me radhë për një fluks kaq të madh të musafirëve, që ishtë ndoshta edhe kuptuar se nuk e besoj askush se do të ketë me të vërtet një numër kaq të madh, edhe pse nuk është aq i madh sa ishte 2019 në viteve tjera, por bas një viti e gjysë ku nuk ishte askush në qytetë edhe kjo naudok diçka të e për e madhe, qka është edhe duke krasuar në situatën. Dhe sa i përket arritjes e musafirve, mund të them se doja fillojnë. Edhe mu e i qëshorë do të ndi edhe qyteti një fluks pak me të madhë, qyteti e ka fillu me ndi edhe të ditë një fluks pak me të madhë të turistësh,
por besoj se do të gjasi do të vi, ka sezoni kryesor, numi do të rritet dhe do të rritet. Për momentin ka edhe musafir edhe në muajin qershor. Personalisht mund të them për musafir në këtë muaj, bile në do objekte jam në një, një vetë unë, por edhe kolegë në një mas nga 40-50% që i kapaciteteve, edhepse ishtë duhet të jetë në nivel të qytetit, e në nivel individual, që e ndoshtë edhe nuk ndije dhe s'pak për qytet. Mirë po, gjdo kush do të ketë diçka dhe është një sinjal shumë pozitiv, më tepër nga ana psikologjike se nga ana ekonomike dhe financiare, por prap do të ketë një far efekti të vetë. Këto dy viteve të fundit, 2-3 viteve të fundit është vërejtur që kemi shumë turistë të cilët vinë ose gjatë fundjavës në Ulqin për pushime, ose i lidhin 3 ditë, 4 ditë. Është kjo, mund të shohin nga ana pozitive që turistat mund të ndërronë apo edhe mund të vinë më shpesh në Ulqin, apo ka dhe ata në negative, sepse jemi mësuar që turistat të vinë spaku të qëndrojnë nga 7 deri në 10 ditë, e mos të flasim edhe ato të cilët kanë qëndruar 15-10 ditë në komunën tonë. Po, për kë gjithë më varet nga tregu nga i cili vjenë. Thanë, por edhe zakonisht është trendi tani që musafirit mos të mbahen në një vend por të ndrojnë brenda. A i përsëri e bën pushimin e vetë 7 dit apo 10 dit, mirë po pikë qëndërimi. Tani jam të i folë për një treg të cilat e ende e bajnë nga tregjet me tre i larkëta. E bajnë pushimin 10 dit e ende, por i vendosin 2 dit në Ulqin, 1 dit në Budva, 1 dit në Kotor, kështu me radhë, kështu me radhë, por në Shqipëri, në Shkodër, kështu me radhë. Edhe kjo është trend. Trend që për momentin a do të ndryshot e ishtë nuk ishtë në fuqin tonë që mundemi të bëjmë diçka, mundemi në njërë individuale të bëjmë me aksione, me promovime të ndryshme, me targetimin e tregut që të targetoj njërës që rrinë me gjatë, në thanë, gjdo kushtë edhim që është në këtë punë cilët tregje kanë pushimet me të gjata, cilët i kanë me të shkurta. Ndërsa sa i përket tregu tonë të afër, tregu të Kosovës, po është evidente që të gjithë neve edhim, të një është taj shkak apo jo, mendoj se edhe jo dhe të ketë një far shkako të rruga që është të hapur, vendosi që njerëzit të vinë për 3-4, apo ndoshtë edhe për dënet edhe të kthehen mbrapa. Jo, kjo është një trend të cilat neve si vend turistik edhe të hotel edhe, po komodime private duhem i ta kuptojmë edhe në basë të saj të evulojmë edhe ne ashtu si ka evoluar edhe kjo. E besojmë që edhe ky lloj i turizmit është në favorin tonë? Po, natyrisht që është. Natyrisht që është, ndaj, është më vështirë, është më mirë, po turizmi ka evoluar edhe këto një ditë që rrinë, një ditë, dy ditë, janë shumë të mirë për mbushjen e shprestirave në rezervime, për shembull, në thënë, të bëj apel të gjithë, edhe pse e din me mirë se onë, se ka njërë që kanë punur edhe me heret, të gjithë ato që vinë për një natë, apo dy natë, të shfrytëzojmë për mbushjen e shprestirave. Dikush ikën në shkon me datë 11, kemi rezervimin tjetër me 13, në thënë, këto janë të... Pse jo 11 edhe 12 të kemi të rezervuara? Po, për këtë ka nevoj është një mërë tjetër e punës, mërë tjetër nuk është, por që të kemi me lehtë, është komunikimi me i matë dhe me i shpesht ndërmjet musafirve, ndërmjet ndoshta edhe hoteleve, ndërmjet edhe agjensive, ndërmjet edhe kojshive ndërmjet veti, që në kojshive edhe mëse mirë i punën kjo rjeta mbushjes, dhe mund të përdorim në favorin të. Cilat janë ato gabimet të cilat i kemi bërë vitin e kaluar, por që këtë vit do në shfrytëzojnë si një plus për neve, do t'jenë në favorin tonë, sepse kemi mësuar diçka nga gabimet që kemi bërë, edhe tani t'i shfrytëzojmë ato si një shigjet më të fort, ku do të kudasim turizmin edhe ta sjellim atë në shkallën më të lartë. Po, nuk kemi gabuar shumë në të pikpamje, përveç se
kam frikë se janë çmimet janë ulur vjet, por tregu ishte shumë i ngushtë, më thanë, të gjithë ne kemi pasur veç tregun e malit të zi, më thanë, e tyre musafirve nga pjesa qendrore dhe veriore e malit të zi, edhe lufta për to ishte shumë e madhe dhe çmimet kanë arritur një mund të them një minimum historik. Edhe pse përdoa numra të shtretërve, flasim gjithmonë në qytet, mirë po vjet ishte ajo. Dhe ndoshta do të jetë pak e vështirë që të dalim nga ajo, edhe pse tregu i rregullon me një herë mërëndatë ato. Ishtë një vetë një regull i artë në turizm që çmimet kur mos të ulen. Me thanë gjithmonë të bëhet të gjendet një mënyrë tjetër, jepja neteve gratis, apo aksioneve të ndryshme, 10%, 20% për tregje të ndryshme, për njerëz të ndryshme, vetë jo mendoj se është paksa negative, ndoshta edhe nuk është, por mendimi im. Sa i përket aktiviteteve tjera, i kemi bërë të gjitha në atë mënyrë, bile, do isha shumë i kënaqur të bëjmë përsëri atë me atë magjë vullnet, në aqë zelë promovimi, se të gjithë kuptuam se duhemi të gjithë të angazhohemi dhe të promovojmë qytetin, ajo ishte me pozitivja nga vjeçmja, shtu që deri diku mund të nxjerrim do mësime nga vjetë. Është Ulqini konkurent vendeve të rajonit? Ulqini gjithmonë është konkurent, në varet edhe me qka, me diqka jemi jashtë konkurence, jemi për para tjere, me diqka nuk jemi, me bukurit jemi, mirë po me shumë tjera kemi shumë të punojmë dhe duhet të kuptojmë se të gjithë duhet të punojmë. Në cilë drejtim të punojmë? Në drejtim mos të përsëritëm, në thanë qyteti do të jetë në përgjësi. Promovohet më tepër? Pa, të përcjellim më tepër mjetet moderne të promovimeve. Nuk është veç një mënyrë e promovimit të qytetit. Në thanë, promovimi është një studim për vekte. Në thanë, mua me vetëm e vjen keq që nuk ka sens kyqës e uqinit, se ka në do të cekin European Cities Marketing edhe International Harova, këtë dytën, janë dy asociacionet të mëdhatë të cilët indihmojnë qyteteve në tranzicion të vogla në marketingun edhe në promovimin e tyre qyteteve edhe i kyqin njerëzit edhe i mësojnë që si të bëhet në mënyrë të përfilt të mirë promovimi. Kjo me vjen keq se kemi metur në promovimin në përmjet gazetave, në përmjet televizore, edhe pse ejo ishtë formë gjithashtu e marketingut, mirë po këto tjerat i kemi që pritet mëse shumëti nga organizata kryesore, kulmi i qytetit tonë të punoj në të. Mandej gjithashtu duhet të bëhet edukimi në mjetet elektronike dhe digitale. Unë kur apelova para 10 viteve për shemot e një që është aktuale, këto webfaqet, booking, kështu me radhë, të bëhet një workshop për të gjithë neve, të bëjmë edukimin e qytetarve që të punojnë, që të dinë, që çdo shtëpi të jetë aty. Në thamë për momentin janë 800 apo 1000 objekte në Ulqinë, që ka ishë shumë nëmër i vogël. Pa marës për asyjë se 1000 duket një nëmër i shumë nëmër i vogël që të jemi në një platforma që të rëndësishme edhe një edhe platformat tjera, që gjithashtu janë të rëndësishme ku ka paset apo 100 objekte që është e pak rasushme për shemë me Budva, ku janë ndoshte, pa mund të themë në Budva janë 8 apo 9000 objekte në këto platforma. Thanë, kjo ishtë jo, edhe aty dominojnë. Ishtë kjo ndoshta që jemi mësuar ne të jemi në atë promovimin tradicional nga goja në gojë, nga turistët e vjetër, edhe ashtu e nuk dëshirojmë të sjellim risit?
Edhe ajo është, një mënyrë të cilë duhet më mbajtur, normal. Po duhemi të përcjellim, më thanë, mjetet e reja. Ne jemi shumë në nivel të ullët. Po më personalisht, do shta përmi 200-300 vet, më së të thëmi e mësoa, për edukova që si të punojnë me këto, mjete. Edhe këto ishtë, por kjo duhet bërë në, mënyrë të organizuar, më thanë, dikush një organizatë apo një institucion që e ka fuqin që t'i mbledh në një moment 100-200 apo 300 apo 500 veta, ta kejnë në zyren, kur në çdo moment qytetarë tonë që kanë shtëpije, që kanë hotele, mund të edukohen edhe mund të dinë se si të hynë, si të pareqesin objektin e vetë, cilat janë aksione, cilat janë mundësit, cilat janë përparësit, të cilat ne... Si të reklamohet, po? Naturisht, dhe kjo nuk është bërë ende, shpresoj se do të ketë, apo një sens në këtë pikpamin fund të fundet, më tepër njerëz rezervojnë në këtë mënyrë, edhe pa këtë nuk do të ketë një mënyrë më të mirë të organizimit të turizmit. Besojmë që shpresojmë që kemi mësuar edhe që do të vazhdojmë që të edukohemi në drejtim që vendin e vetë të promovojmë në mënyrën më të mirë të mundshme qërë, sepse kjo është një plus për të gjithë neve. Unë ju falenderojve që ishit me neve në studio këtë mëngjes. Turizmi e thajmë është ajo tema kryesore të cilët e kemi dëshirë që ta diskutojmë shumë, edhe është mëse e nevojshme që ta diskutojmë shumë, sepse më varemi, e thasha më heret, në mënyrë direkte apo indirekte, më varemi nga turizmi. Ju dëshiroj punë të sukseshme dhe faleminderit që ishit pjesë e emisionit tonë edhe që gjithëtojnë në përgjigjeni pozitivisht. Faleminderit për ftesën, qëto të mirë, punë të mbarë, përshëndetje dhe të rëshikuzet juaj. Ishte knaci. Shikues të nderuar, folëm pak për turizmin, ato pritshmërisë të cilat i kemi për sezonin turistik të këtij viti.